Po, ka të paktën informacione që vinë zyrtarisht që Belgjika është edhe një qendër ku pjesa më e madhe e shqiptarëve që duan të ikin ilegalisht në Angli mblidhen aty. Nuk e di nëse ka pasur ndonjë raportim, ndonjë informacion nga policia për këtë çështje. Shifrat sakta nuk ka, domethënë gjithmonë ngrihet si çështje për emigrantë që duan të kalojnë nga kontinenti për në Angli, pa asnjëherë sepse është edhe vështirë të thuhet se sa ndërta janë shqiptarë. Por shpesh domethënë janë hetuar, ndaluar dhe dënuar nga autoritetet banda shqiptare që merren pikërisht me këtë biznes, që duhet thënë është një biznes shumë fitimprurës. Për banda shqiptare që kalojnë, domethënë emigrantë të paligjshëm nga kontinenti, nga shteti belg drejt Britanisë.